Pastrimi i territorit vjen të mbetet sfidë kryesore e pushtetit vendor jo vetëm në Shkodër, por edhe në Malsinë e Madhe. Prej disa vitesh, kanali pranë segmentit që lidh fshatin Boreqi i Madh në bashkinë Malsinë e Madhe në rrugën kryesore Shkodër-Koplik vjen të jetë i mbushur me mbetje të shumta. Mungesa e kontenierve si dhe mbushja këtij kanali me mbeturina është kthyer një shqetësim për banorët të cilët kërkojnë që të merren masa sa më parë për largimin e tyre. Jo, çes ta kapsini për kësaj. Urgjente vjen. Tash këto temperaturat me alta, duhet se. Bo, çe thon. Sko, as vin, vin gret jo. Herë një javë, herë si të tekë. Po u kanë bën bo, po vin dy, vin i javës merren mamë, ta ajë do mamë. Rasi ka mi të nga herë se këtu nuk njerëzit nuk pa janë prekupun për këtë punë. Ne na familjarë, na kena shpinë më rrugët malë këtu, mos me kënë tjetër, mos me kënë tjetër vetëm ashtë përmenimin tem, ashtë tërp, ata rrugë e kombit, ta në lirë, ta në Europë një kërë rrugë dhe me pa lomet, lomet me di kanalit në të fejë. Që e ku ashtë shpia këtu? Në jam ba me lëshuë, jam ba me lëshuë shpinë. Zë makina set aty, ishë se me di kanalit. Kushat kanë kënë këtu, fëmija se një tjetër kanë kënë që pa bajnë me tubat, dhem tubat, dhem edhe venin një kusha dhe këtu asa shpa. Jena njërës pa nërzjeshëm edhe vi një hedhë një këtu të e pas, ku me i hedhë? Kja është tur për faqa zesë, për katurin tonë. Dhe në shpia që i kënafer, por ata që i kanë lërkë, ta me turina i hena. Po thuesin e të gjithë gjatësin e ti, kë kanal është imbushur me veturinat të cilat duke mos u pastruar janë grumbulluar aty, duke u këthër në një vend depozitimi në veturinash dhe një rrezik për shëndetin e banorve. Një panoram kjo as pak e bukur e cila po u ofrohet turisteve në këtë zonë turistik dhe që kërkon një ndërhyrje emergjente të strukturave përkatëse.